Situata që ndodhi në puntatën e Big Brother mes Donaldit dhe Beatrixës u bëtim diskutimi mes fansave, por edhe mes shumë figurave të njohura, që se cili jepte mendimin e tij për situatën në fjalë. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Pak javë pas futjes së Donaldit me burrën brenda shtëpisë, ai e harroi sa po i ra në sy Trixa, e cila si me bukuri ashtu edhe me zgjuarsi arriti ta binë Donaldin ta harroi burra zemanit. Teksa të gjithë prisnin që Donaldi të ribashkohi me burrën pas futjes së famshme, ai bëri të papriturën duke u deklaruar beqar e duke nisur një histori dashurie me Beatrixën. Kjo është ajo që dua, tha Donaldi për Beatrixën live në spektaklin e të martës. Ndërkohë burra ende nuk ka bërë një reagim, por ajo që i ka ndodhur së fundi flet shumë. Burra mund të ketë humbur Donaldin, por ka marrë shumë mbështetje dhe dashuri. Moderatorës i janë rritur ndjeshëm ndjekësit në Instagram e shifra ka kapur mbi 900.000.